të flasim për temat kryesore të ditës së sotme, 5 vite nga miratimi reformës në drejtësi, e cila u mori votën të gjithë deputetëve në sallën e kuvendit në vitin 2016, në atë datë kur u miratua. Rezultatet duket se janë disi të vështira për të komentuar dhe për të krahasuar me pritshmëritë. Kjo duket se e ka ndarë publikun në optimist dhe në pesimist. Optimistët shohin si sinjale pozitive atë se çfarë është parë si aktiviteti zhvilluar së fundmi nga SPAK, dhe pesimistët duket se po matin kohën dhe përmendin gjithnjë pritshmërit që janë tek reforma në drejtësi. Me analistin Lutfi Dervishi do të flasim pikërisht për këtë temë dhe më saktë pikërisht për gotën e drejtësisë, nëse është gjysmë plot apo gjysmë bosh. Lutfi, kënaqësi si gjithnjë në komunikim bashkë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëmalin. Sot u zhvillua një tryezë për të parë se çfarë është bërë, çfarë duhet, pra çfarë mund bëhet më mirë me reformën në drejtësi. Çfarë vlere ka që të flitet ndërkohë që priten vepra? Është e përshtatshme për të parë në këtë mënyrë kjo datë domethënëse? Po, ju keni drejtë që më shumë sa fjalë duhet flasim veprat, por kur kalojmë 5 vite është një moment i mirë për të bërë një lloj bilanci, domethënë çfarë shkoi mirë, çfarë mund të ishte bërë më mirë, dhe cila është rruga përpara. Kështu që në këtë sens, nëse llogarisim jo vetëm thjesht momentin e votimit në 20 korrik të vitit 2016, por diskutimet dhe punën e grupit të ekspertëve të nivelit lartë që kishte filluar një vit më parë, mund të flitet për tre faza siç doli nga takimi i sotëm. Faza e parë, ajo e hedhjes së bazës ligjore dhe institucionale që u përmbyll, le të themi, në 2020-ën. Faza e dytë, siç u cilësua, e konsolidimit të institucioneve, dhe faza e tretë ku qytetarët do të ndjejnë atë shërbim të themi cilësive europiane. Por duke e thënë këtë gjë, duhet kujtojmë që po flasim për një pushtet gjyqësor të ri të riformatuar, që do të thotë është ndryshuar kushtetuta pothuajse tërësisht, prej ashtu kapitullit të drejtave të njerëzit. Kemi pranuar praninë ndërkombëtare në kushtetutë. Është bërë një operacion unik i pazakont me procesin e vettingut ku më shumë se gjysma e subjekteve, më shumë se gjysma e prokurorëve dhe gjyqtarëve nuk e kanë kaluar testin, ose se kanë kaluar testin, se janë tërhequr nga procesi i vettingut. Dhe duhet të thënë që pas 5 vitesh tashmë ne kemi nga 801 subjekte prokurorëve dhe gjyqtarë që duhet të vetonin, vetuar 421 prej tyre, pra diçka më shumë se sa gjysma. Ajo çfarë po provohet që nuk është e lehtë është që institucionet, konsolidimi institucioneve të reja, në patëm është qësi për dhe ende së shpërcuar të rësishë gjukata kushtetuse, gjukata lartë, si kundër që gjatë gjithë kësaj rrugë dhe tjetë një rrugë me dy korsi, në një anë që duket që është një rrugë e shtruar, dhe në anën tjetër është një rrugë, dhe temi, teren jo fort i rahur dhe teren jo i lehtë. Nëse do të ecet me këto ritme të vettingut, si që u tha sot nga prokurori përgjithshëm, pritet vështirësi në organikën për prokurorët, sikundër kjo nuk përjashton as gjykatat e niveleve më të ulta, gjykata e apelit, gjykata e faktit. Por ajo çfarë quhet pjesa plotë e gotës, nëse do të përdorim metaforën e gotës gjysmë plotë apo gjysmë bosh, janë shenjat e para të SPAK-ut, të ndimëve të para të gjykatës kushtetuese. Nuk është se ka ndodhur mrekullia, por të paktën është dhënë një është thyer cikli i pandëshkueshmërisë. Ndoshta jo në nivelet e pritshmërive aty ku i kanë partnerët dhe publiku shqiptar, por gjithsesi dhënë në nivele më të larta se çka qenë ndonjëherë. Do të thonë në kushtetutën e Shqipërisë deri në vitin 2013 mos gaboj prokurorët gjyqtar kishin mbrojtje të posaçme, tashmë ato nuk e kanë, ne kemi parë prokurorët gjyqtar, do të thonë jo vetëm të larguar nga puna, por edhe të hetuar, madje edhe të ndaluar për abuzim e pushtetin. Sikundër shohim dhe zyrtarë dhe nivele pak më të larta se siç ka qenë zakonisht shënjestra e drejtësisë. Shoqëria civile artikuloi dhe kërkoi në fakt nga organet e drejtësisë në këtë tryezë sot që të shkojnë tek nivelet e larta të politikës. A është kjo në fakt edhe pritshmëria reale e publikut apo ai vetë nuk e ka aftësinë një analize të kthjellët dhe të ftohtë dhe gjithashtu të fortë në lidhje me këtë? Besoj që publiku e ndjen më mirë drejtësinë në çështjet e veta, më shumë se sa një spektakël për çështje të bujshme, në publiku do drejtësi sepse ka plot njerëz që kërkojnë drejtësi, do të thonë ka plot biznese që kërkojnë drejtësi nga gjykata. Do të thonë ajo çfarë kërkon publiku rreth para është të ketë një sistem gjyqësor ku ta ndjejë që pavarësisht vendimit ka fituar apo ka humbur, ta ndjejë që është dhënë drejtësi. Edhe këtu jemi shumë larg, do të thonë ndoshta nuk do të jemi shumë optimist për këtë ditë.
Nëse në gjykatën e lartë janë ende mbi 30 sa mi dose pa shqyrtuara, do të thotë tregon që drejtësia nuk është dhënë, edhe është një maksim e vjetër që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Ndërsa sa i takon dosjeve të bujshme, po, kjo është një kërkesë konstante të SPAK-ut për një dekade të gjithë raporteve vjetore të Komisionit Europian për Shqipërinë, që kërkohet thyrja e ciklit të pandeshueshmërisë në nivelet larta, jo vetëm thjesht në hapin e çështjeve të bujshme, sepse kjo tashmë s'ka munguar SPAK-u prej 3-4 vitesh, por në konkludimin e tyre. Do të thotë kjo gjë mungon. Por duhet kuptojmë që institucionet e reja, si thua, nuk i kanë dalë mirë thonjt ose nuk janë ende me dhëmbët e duhura për të kafshuar mishin e fortë të rasteve të bujshme. Plasim për SPAK-un, po që ende nuk është plotësuar me numrin e prokurorëve, sot nuk ka arritur në 15 prokuror. Dhe imagjino sa çështje të bujshme dërgohen, të bujshme ose jo, që dërgohen në SPAK dhe kërkohet që SPAK bëhet hetimet, byra kombëtare e hetimit efektivisht nuk është se ka filluar punë, dhe kështu që procesi i konsolidimit të këtyre institucioneve do të marr kohën e vet. Përdoret dhe ka influencë ende tek drejtësia nga politika, të paktën një tregues na erdhi nga fushata elektorale. U përmend reforma në drejtësi edhe nga zoti Rama, edhe nga zoti Basha, edhe nga zoti Meta, secili sipas kontekstit dhe rrethanave të tij, por që u përmend ama. Po flasim për dy nivele, në nivelin institucional, dizajnimi i ri i pushtetit gjyqësor me një numër të lartë institucionesh të reja, 13, ka qenë dizajnuar në mënyrë të tillë që të jetë jashtë ndikimit politikës. Por nuk është vetëm thjesht çështja e dizajnimit institucional dhe ligjor, por është edhe çështje mentaliteti dhe çështje e nivelit ku ndodhet sot shoqëria. Do të thënë, te jure mund të thuash jo, de facto pastaj kjo është tepër e diskutueshme dhe varet se kë pyet. E qartë. Parashikimet në këtë pikë, duke qenë se po flasim edhe për data konkrete, jemi në 5 vjetorin e miratimit reformës, kemi disa rezultate të cilat pse jo t'i shohim me optimizëm, sepse në fakt kjo ishte arsyeja për cilën u votua si reformë dhe ka patur edhe mbështetjen e publikut. Ama jemi ne në gjendje të bëjmë një me çfarë na ka ofruar SPAK-u, le të themi, si tregues. Deri më tani çfarë do të kemi servirë publikisht nga organet e reja të drejtësisë pas një viti? Jo, mendoj që është shumë shpejt, mund të flasësh në terma 1, 2, apo 3, qoftë edhe 4, apo 5 vite. Dhe vetën, ne mund të flasim për një drejtësi, si që ka qenë për qëmëria njerëzve, kur niveli i mbështetjes për reformën drejtësi ishte në publik të pak 93% në 2016, si pas sondajëve të kohës. A do të kërkohet një dekade tërë për të parë konsolidimin e institucioneve dhe për të parë praktikisht drejtësinë veprim. Dhe e përsëris, jo vetëm thjesht e rastet e bujshme, që pa dyshim ato do të jenë prioritet, por që qytetarit të ndiej drejtësinë, dhe me thënë që kur shkojnë gjykatë të di që do të çështja e tij, dhe me thënë do të gjykohet me integritet, me pansi dhe me objektivitet. Pra ta ndiej që po merr drejtësi, por nuk mund të flasim dot për një vit, për një vit apo 6 muaj apo 2 muaj mund të flasim për ndonjë veprim të SPAK-ut, por ende, do të thënë, nga çështjet që hap SPAK-u deri tek vendimi përfundimtar i gjykatës është një rrugë jo lehtë dhe e gjatë. Dhe besoj që aq më tepër për gazetarët vlen ndaj që quhet parimi i prezumimit pafajësisë derisa një person të jetë shpallur fajtor me vendim të formës për nga gjykata. Do t'i përgjigjet parlamenti i ri, lutfi, kërkesave, siç dëgjuam sot nga krye prokurori dhe nga kreu i SPAK-ut për të ndërhyrë sërish në kushtetut dhe tek ligjet ekzistuese, sepse duket që ka vakume dhe nevojë për t'u plotësuar si kuadër, apo jo? Pyetje shumë e mirë, por nëse i mledh një shumatore të gjithë, le të themi, ankesave në thonjza të artikuluara sot nga drejtuesit e institucioneve të reja, nëse cili drejtues kishte diçka për të thënë në kuptimin e mangësive, që fillojnë nga ato mbështetja financiare apo kushtet më të mira pune apo zgjatje mandati për prokurorët e SPAK-ut apo për rastet e tjera, diku kalibrim apo koordinim kompetencash, do të thënë edhe tek vetë institucionet e reja ka një gjë që është artikuluar në fakt, jo çdo gjë është perfekt dhe ndoshta ka vend për të ndrequr diçka ose për të ndërhyrë. Por duhet kuptuar edhe ana tjetër që
institucionet e reja duhet ende të japin prova tek publiku për çfarë janë në gjendje të bëjnë dhe të japin brenda mandateve kushtetuese që i kanë tashmë, dhe pastaj të jetë një fazë e dytë e diskutimit nëse do duhet të rishihen këto. Do është ende shpejt për disa spaku për disa kërkesave të artikuluara. E dyta, do të thënë, mendësia që këto janë pushtet më vete dhe do duhet të tregojnë rezultate konkrete, nuk më duket se ka zënë shumë rënjë. E treta, ajo që ju quni mbështetje politike, do të thënë, është një çike e çuditshme dhe paradoks, është një habi që zyrtarët lart apo profesorët lart politik të duhet të trokasin reformën drejtësi. Sepse pas pastrimit të sistemit gjyqësor, do të thënë rradha e tyre. Do të thënë ose janë shumë naiv ose kontrollojnë në mënyrë totale sistemin e ri, gjë që nuk e besoj. Çfarë duhet bëj politika? Po, duhet të tregoj mbështetje aty ku do të thënë të ketë një konsensus përbashkët për gjërat në hir dhe në interes të forcimit institucioneve. Nëse do duhet ndërhyrën kushtetut për shkak sepse shumë gjëra të parashikuara nuk u realizuan, fut pandemin, fut vonesat, fut mos dëshirën, fut mungesën e kompromisit. Por jo për, do të thënë, jo me mendsinë që për çdo problem që kemi zgjidhen ta gjendet ndryshimi i ligjit. Mund të ketë nevojë për ndërhyrje kushtetuese spaku për të mos cënuar cilësinë dhe standardin e vettingut, që do të thotë që siç janë vetuar 421 subjekte, prokurorë gjyqtar, edhe 370 të tjerë që kanë ngelë do duhet të nështronë një ditë standardi, po për të nështruar një ditë standardi, ndoshtë duhet që të kemi një korrigjim kushtetues në kuptimin e afatit dhe të asgjë tjetër. Teksa ju shtjelloni dhe jepni të argumentat tuaja, në fakt, imagjinata mësoli vonesat që mund të shkaktohen për para. Pra, vërtet, mund të bëhen ndryshime në ligje edhe në kushtetut gjithashtu, ama do të kërkojnë orë të tëra, ditë të tëra, javë të tëra, muaj, pse jo, për të bërë komisione parlamentare, tryeza për të hedhur propozime konkrete, debate në për komisione parlamentare, në parlament, në seanca, gjithashtu, apo jo. Pra, kjo mund të sjellë koston e kohës, apo jo? Po, por zgjidhja në këtë rast nuk është, do të thënë, tek zvarritje, por është çështje tek vullneti politik. Dhe është kritikë e qartë, do të thënë, ka një vullnet politik për ta bërë këtë ndryshim apo jo? Sepse nuk kërkohet të bëhet shkencë për raketa. Do të thënë, është thjesht në rastin që po përmendim dhe po diskutojmë, është thjesht çështje një afati. Dhe kështu që në këtë rast nuk besoj që do të kemi melodinë e zvarritjes, edhe për faktin që nuk besoj se ka forcë politike në Shqipëri që spaku publikisht ose spaku në sytë opinionit publik të dalë si një bllokuese rruge në këtë rast. E qartë. Të falenderoj shumë që ishim bashkë në këtë bisedë në këto minuta për të sjellë në mënyrë analitike domethënien e 5 vjetorit miratimit të reformës në drejtësi. Zonja Zotrinji, ishim me Lutfi Dervishin.